Prej më se 8 vitesh, Edi Rama është tipik sultani i pushtetit parlamentar, qeveritar, policor, ekonomiko-financiar, të cilët veti emëron, urdhëron dhe vetë vendos. Madje me gogolin e sundimit të tij janë tmerruar edhe institucionet e drejtësisë, të cilët Rama i vërsul i bllokon e kërcënon sipas interesave që kanë. Ndikim që e faktoi Erjon Veliaj me deklaratën për vërsuljen e spakut kundër ishullit të papushtuar Federatës Shqiptare të Futbollit. Prej mëse 8 vitesh Rama ka nën kontroll 12 prefektura, 12 këshilla qarqesh, 3 porte detare, 2 aeroporte dhe prej 3 vitesh ka 60 nga 61 bashki, ku nëpërmjet kryetarëve, bordeve, antarëve të këshillave realizon lirshëm masakrën ekonomiko-financiare me fondet e pasurisë publike. Sa heri plasin afera korrupsioni, kryeministri Rama i mohon, duke marrë në mbrojtje ministrat, deputetët kryebashkiakët dhe drejtorët e përfshirë në skandale, ose i kalon me batuta e sulme ndaj medjave dhe opozitës që ja publikojnë. Kjo sjellje e Ramës quhet sindroma hubris, që sipas greqishtes lasht është psikohibridizim, me kuptimin të priz vetë kënajsie prej fuqisë së pushtetit, ose e kundërta e maturisë reale që ka një drejtues shteti, aq sa krijon egoizëm, krenarie, mençurie e diesh duke i trajtuar të tjerët me pafytyrësi, përbuzje dhe denigrim. Për shembull, Edi Rama e konsideron veten sundimtar i Shqipërisë dhe sillet si skllavo pronar i shqiptarëve, që me jetën, të drejtat dhe pasuritë e tyre bën çfarë do qejfi dhe nuk frenohet nga institucionet ligjzbatuese sepse krejt shteti është në dorën e tij. Pushteti absolut e ka bindur Ramën, sikur përveç tij nuk ekziston asnjë tjetër më i aftë, më i ditur që mund të drejtojë vendin. Është sindroma që ka kapur Edi Ramën, prandaj ndihet e sillet si Zeus dhe në ecje sjellje reagime ndaj vartësve, medias, opozitës dhe qytetarëve. Sindroma hubris e ka infektuar Edi Ramën me mendësi perandori që shpërfill këdo e për çdo gjë që vendos vetë dhe për projekte mbi bujqësinë, hece, ushtrinë, policinë, aeroporte, porte detare, policore, satelitësh e të tjerë, kur në jetën e tij profesionale ka vetëm diplom pikture. Një nga shenjat e sindromës hubris është arroganca në nivel vulgar, të cilën pushtetarët me sundim absolut e servirin si sakrific për të bërë mrekullira për popullin, sjellje që e ka dhe Edi Rama, kopje e arrogancës së Erdogan, ja simptomat e sindromës hubris. Përdorimi i fuqisë së pushtetit për glorifikim të vetes, përpjekje deri në akte ekstreme për të uzurpuar çdo pushtet dhe fokus obsesiv në imazhin personal, vetbesimi i tepruar, përbuzje ndaj këshillave dhe kritika denigruese ndaj të tjerëve, humbja e kontaktit me realitetin, krijimi i një jete butaforike dhe aventurash dhe komunikim sikur je mesia, sjellje impulsive dhe fjalorja shtetikës, depresivitet, humbje plot e stabilitetit mendor, çrregullime të personalitetit narcisist dhe qëndrime antihumane ekstreme. Këto simptoma i ka edhe kryeministri Edi Rama. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.